them edhe njëherë pra sot kryeministri Rama ka vendosur të për zgjedh Evis Kushin, deputeten e Partisë Socialiste nga Elbasani si ministre të re të arsimit. Evis Kushi ka hyrë në politikë pikërisht nga bota e akademike, pra ka qenë ka dhënë mësim në universitetet ndryshme të vëndit, si a i Elbasanit, Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës, apo Universiteti Bujësor i Tiranës, dhe prej 2013, sa ajo është deputete e qarkut Elbasanit për partin socialiste. Ajo ka pranuar sot detyrën në zyrën e kryeministrit Rama, e mirësaj duhet shkoj tashmë në zyrën e presidentit për të marrë dekretin e ti, ndërkohë që kryeministri Rama ka falenderuar për kontributin e saj edhe ministren Besa Shahini, dhe të tre bashk kanë lavdruar edhe rolin që ka pasur Lindita Nikola, pra ministre pare e qeverisë Rama në arsim. Po, ndërkohë në linjë telefonike kam Agron Gjek Markajn, pedagog dhe analist në News 24. Zoti Gjek Markaj, përshëndetje. Përshëndetje, Paruca. Ishte i papritur për ju ky ndryshim dhe çdo thot për ju emri i zonjës Evis Kushin, kryet ministrisë arsimit? Shikon, ndryshimi nuk ishte i papritur, sepse vetë zonja Besa Shahini e kishte palemruar para disa ditësh, ajo nuk do të ishte në fushatë, nuk do të ishte për të përballur me mënyrën se si e ka qeverisur arsimin, dhe praktikisht duket që nga ajo ditë ajo de facto moralisht nuk ishte më një ministre arsimit. Zgjedhja që bën kryeministri është zgjedhje politike, ka zgjedhur deputetin Elbasanit për të ndikuar sigurisht elektoralisht patjetër mundur në qytetin Elbasanit, një qark me mjaft deputet ky. Dhe droja ime duke patur parasysh eksperiencat e më parshme është që një zgjedhje e tillë mund të ndikojë në një politizim ende të mëtejshëm të administratës arsimore, së nësuar dhe të shkohën në shërbim të zgjedhje të 25 titit. Por me këse nuk duhet të paragjykoj ministrën në rejqe në të tyren, gjithësësi për mua është në kufitin një skandali fakti që ditën e parë të shkollës ndrohet ministri arsimit, që do të ishte tërë për sa kohë më parë, duke ditur kushtet specifike të jashtëzakonshme në cilat këtë vit po fillon me pandemi. Kështu që shohim dhe lexoj një lloj kakofonie, një lloj rrëmuje në mënyrën se si qeveriset arsimin në Shqipëri. Kjo duket se kjo ditë mund të jetë zgjedhur posaçërisht. Edi Rama nuk njihet si njëri që lë pas dore detaje të tilla, si kjo e ditës parë të fillimit vitit. Unë mendoj që është një zgjidhje bumerang në këtë rast, sepse njerëzit kanë nevojë praktikisht të shohin siguri në këto kushte, sa më shumë siguri. Dhe presupozohet që dikush të mbaj përgjegjësi për masat që janë marrë për të mbërritur tek këtë ditë, për të shkuar sot në auditor. Përgjegjësia për këto masa është Besa Shahini, e cila largohet nga detyra dhe largohet fare nga Shqipëria dhe të mban me asnjë lloj përgjegjësie. Dhe fare lehtë e kanë që çdo dështim që a heli ministra nga Kosova, cila as do përgjigjet, as nuk baj faj. Kjo në qomë të kajo që ne kemi diskutuar dhe tjera herë, në mënyra se si gjatë mandatit qeverisës, kryeministri ndjerë nga gjepi figurat të cilat nuk janë votuar, që nuk kanë spesore politike, që nuk kanë peshë të elektoratit, por që njohin vetëm atë dhe le themi për benefator të tyre i përgjigjen vetëm ati, qeverisë ma tavo në fund dhe e fasë bë një ndryshim dhe i këpëhet një deputete që nuk është të ka shumë ndryshim në kuptim e komportimi të saj në raport me kryeministrin, por gjithësësi është një figurë politike e një qarë ku relativisht të rëndësishëm si që është Elbasani. Në gjithë nuk rritë do të pa e thënë, pa dashë parashikuar për sëri zonjë ministre që pritshmërit ishin që pas shakas, dhe themi që a i beri me zëvendësimin me emrimin e Besa Shahinit dhe menaxhimin që e bëri arsimit shqiptar, do të kishim një ngritje profilit më të lartë, duke të shkuar, le të themi, nga profesorati që anon majtas që voton Partinë Socialiste, që mbështet e rilindjen, ku mendoj që ka mjaft figura të respektuar, profesor të nderuar, akademik të nderuar, pra për ta ngritur profilin, megjithatë Rama në këtë pikë nuk është gënjeu, nuk dha askujt të reaksion pozitiv për të bërë një zgjedhje të tillë, por zgjoi një deputete të zakonshme të majorancës së tij. Dhe konkluzioni juaj, deduktimi juaj është që është bërë për duke pasur parasysh 25 prillin.
dhe i qark që mund tjetë i lëkundur elektoralisht. Pa dyshim, është për dy arsye. Para për të ndikuar në qarkun Elbasanit maksimalisht të dyshen një hambari ma u votash, dhe e dyta, dhe këtu është ana e keqe, sepse largimi i Shahinit ka një anë të keqe, Shahinit duke mos qenë strukturave, duke mos qenë krejt i lidhur me realitetin shqiptarë, me politike shqiptarë, në basë të da kishtë vetë dëshqirë për t'i hyrë në inde politizimit të mësuzve, apo të studentëve, apo të shkollave, për t'i venë ato në funksion të logjikës elektorale të rilindjes. Ndërsa, do doja që mos ishte kështu, dhe profecia ime të bilde e gabuar, por druaj se do të ndohë pikrisht të po e themë, që emrimi i zonjës Fushi pikrisht bëhet për ta venë në funksion, pra kjo është arsia dytë, për ta venë ende në funksion arsimin në funksion politikës dhe të zgjedhjes 25 prillit. Pra për të shërbyer politikisht pushtetit, më shumë të pashtetit, në një kohë që çdo gjë në optikën time ka filluar me një farë muaje në raport me Covidin dhe pandeminë që përjetojmë që nga dita e sotme, nëse të kemi një anarki kudo. Zotë Gjykmarë, faleminderit. Faleminderit ju. Për këtë koment dhe bashkë me zonjën Gjykmarë, pra kemi komentuar që në momentin që kemi qenë drejt për drejt lidhur me Facebookun e kryeministrit Rama në të nxehtë, të themi kështu, të momentit këtë ndryshim që vjen në kryeministrisë së arsimit pikërisht në ditën e parë të vitit të ri shkollor. Një tjetër detaj që do komentohet edhe këy, pra pse u zgjodh pikërisht dita e sotme për ta bërë kryeministri Rama këtë njoftim, dhe me siguri që kjo lëvizje politike e kryeministrit Rama do të komentohet tani më vonë në orët dhe ditët në vijim. Ne shkojmë në publicitet, do të vijoj pastaj edicionin qendror i lajmeve me Ola Brukon dhe Edvin Peçin. Shikim këtë.